Jemi për para ndërtesës o kongresit lushnjes. Shpje kongresit, si që thonë lushnjarët. Shpje kongresit, me rëndësishme. E vizitojmë. Shkojmë brënda. Unë pash këto boostet këtu. Ok, Sulejman Delvinën e e njohim, po Shej Ibrahim Karbunara, qëfar oli ka patur gjatë kongresit? Po, atëhere, krau kombëtar, për para se të merte udha jo ideja e mbajtjes një kongresi, ju drejtua Shej Karbunarës. A i merë një përsi për mbajtje një kongresi në Lushnjë? Shej Karbunara, si politikan që ishte, kërkoj që për para se t'i jepte përgjigjen, tha të bisedoj njërë me parien e Lushnjës, me kryetarin dhe me nën prefektin, a janë d'akord? Të pyes dhe më vonë, nëse edhe kryepleqt e fshatrave do t'ishin d'akord. Pa tjetër që ata ju përgjigjen pozitivisht, sepse rrezikon të vendi. Dhe Shej Karbunara ishte dhe delegat përfaqësues i Lushnjës, bashkë me Lazar Bozën. Prandaj e kemi vendosur këtu si një ndër figurat kryesore edhe një historinë e Lushnjës. Rëfimet e antarit të komisionit nismëtar, në Bajram Agjiu, thot që në hyrin të shtëpis, që ndonëte një togë ushtarësh, dhe saj që futëshin delegat, futëshin me leje. Me njëftim dhe me lejen të fulosur nga në prefekturë e Lushnjës, dhe me mandatin e tyre që ata këshin marë për që në përfajsuës i zonës nga ata vini. Edhe ne i themi lejen me Eronjë Zulbenja. Kjo është Shaqir Fuga, i cili e dha shtëpinë e vetë për kongresin. Po duhet ta sqarojmë pak, se Shaqir Fuga kishte ndrur jetë përpara se të mblidhesh mbledhje në Lushnjë. Dhe në atë kohë ishte i biri i atë që njeh historia, Kaso Fuga. Kuptuar thelbin, që pse u mblodh kjo kongres në Lushnjë, pse ishte kaq e rëndësishme. Shteti shqiptar ishte në udhëkryq, rrezikonte jo vetëm që të ndahej, por edhe të shkomtarizohej. Shikojmë pak se si paraqitet Shqipëria në mbarim të luftës së parë botërore. E pushtuar në pjesë më të madhe nga forcat italiane. Pjesë me të kuqe ka qenë pushtuar nga forcat franceze dhe nga forcat serbe. Edhe pse lufta kishte disa muaj që kishte përfunduar, këto forca nuk po largoheshin. Nuk largoheshin sepse ato kishin marrë një premtim. Një premtim ishte që bazohesh në një traktat të fshet, i cili kishte në thelb ndarjen e Shqipërisë. Traktati i fshet i Londrës? Po, i 26 prill të vitit 1915, pra ndarja e Shqipërisë, midis Serbis, Greqis, pjesën e Vlorës do ta merrte Italia, dhe kjo Shqipëri që do dilte nga krasitja që do bëhet për së treti, po flasim, nuk do të ishte e pavarur, por do të ishte një koloni italiane, ne nuk e dimë në çfarë lloj forme do aplikohej për kjo lloj koloni, dhe më keq akoma, që përmendëm pak më herë, ky shkontarizim do të vendoseshin dhe 1 milion italianë. Italian do vinin këtu. Nëse do të aplikoj kjo ndarje, shqiptarët ishin 400.000 banorë. Ne do të ishin në minoritet në atë vend tonë. E pikërisht për të mos lejuar këtë ndarje, për këtë arsye, lindi dhe nevoja për thirrjen e një kongresi, duke evidentuar dy organizata politike, Krau Kombëtar dhe Komiteti Mbrojtja Kombëtare e Kosovës, të cilët bënë të mundur organizimin
Të derë mbati me sukses të këti kongresi. Shkojmë në katën e sipër? Në mur jam vendosur citime, të marra nga letra që u dërgua prefekturave dhe nën prefekturave. Në lushën kanë më marrë vesh mjaftë mirë Gegi dhe Toskët. Muslimanët dhe të Krishterët. Po duhet të themi qyteti Lushnjës tregoi gatishmëri. Ajo që është e rëndësishme, nuk ndodhi asnjë incident. Pra, ditën të bënim kongres. Kjo është që duhet ta them. Herë të parë dhe të vetme. Këtu është salla ku është mbajtur kongresi. Salla ku ka qenë? Fillimisht nuk ka qenë tamam salla, por u përshtat. Në një sallë kanë qenë dy dhoma. Kanë qenë të ndara mes me xham, ato u hapën dhe u plotësuan. Nikolaj Progri ishte drejtori i shkollës fillore në atë kohë, ai solli bankat e shkollës fillore. Për të krijuar një midis, tamam vend ideal për të mbajtur një mbledhje. Si parlament. Parlament. Kemi vendosur edhe flamurin, është një kopje prej originalit, mund të themi, është një imitacion shumë i bukur. Originali sot nuk ruhet këtu, por ruhet në Muzeun Etnografik të Tiranës. Këtu ka një gjë shumë interesante te procesi verbali. Se Ahmet Zogu, akoma nuk e kishte ndruar mbi emrin ta bënte Zogu, po e kishte Zogolli. Ishte djaliri atëre dhe mori përsi për mbrojtjen me forcat e veta, me ushtrinë e vetë që kishte të matit për të siguruar mbarvajtjen e punimeve të kongresit. E patjetër kryesohet nga Suleiman Delvina, Bej Delvina. Për Tiranën, për kryeqytet, ne nuk kemi gjetur. Jo se s'ka. Nuk e dim, deri sot e kësaj ditë që flasim, deri më tani, një vendim të shkruar nuk ka. Po si u zgjodh Tirana? Është biseduar. Pse them biseduar? Është një letër që Ahmet Zogu ja dërgon Kadri Hoxh Pistin, që po të shfar thotë. Flitet se kryeqyteti ka me opru në Tiranë. Flitet. Nuk mund të di deri ku është e vërtet kjo gjatë. Po të jetë e vërtet kjo përshpëritje, atëherë është shumë e rëndë. Pra, do të thonjë një lloj miratimi. Pra po ta shikojmë është bërë një bisedë, por një vendim me shkrim nuk është marrë.